Yeah, that'd be. Faleminderit Udina dhe shumë faleminderit Presidentit të Republikës, Kryetarit të Kuvendit, Kryeministrit dhe Ambasadorit BE-s dhe gjithë kontributeve tjera të dhëna në këtë mbledhje. Do të kisha dashur shumë që edhe në tavolinën përballë të kishim edhe Zotin Basha, të cilin e kemi ftuar dhe kemi shpresuar që do ta merrte këtë hap të rëndësishëm, si një shprehje kuptim plot që kur vjen fjala për integrimin evropian ne jemi të gjithë bashkë. Unë nuk do të bëj komente dhe do të ndjek këshillën e presidentit të Republikës që kushdo që ka komente lidhur me planin, ato t'i paraqisim me shkrim si kontribute për këtë mbledhje, por do t'i sugjeroja qeverisë që përveç këtij plani shumë të përmbledhur, të kemi në një kohë të shkurtër një plan tjetër shumë më detajuar, i cili të hartoj masa specifike në zbatim të prioriteteve, ku çdo mas të lidhet drejt për drejti me institucionin përgjegjës dhe afatet e parashikuara, ma dje dhe me buxhetin përkatës. Nga eksperienca e fituar duke studiuar vendet që kanë kaluar përmes këtij procesi, mendoj që në planin kombëtar të negociatave me Bashkimin Evropian, që drafti i cili u prezantua sot, duhet kemi institucione përgjegjëse të cilat të kenë të përcaktuara drejt për drejti detyrat e tyre. Afatet parashikuara duhet të jenë të arritshme, dhe realizimi i tyre rast pas rasti duhet vendoset me indikator, madje Këshilli Kombëtar i Integrimit të disponojë një mekanizëm që të alertojë çdo institucion që vonohet. Dhe meqense për qenë shumë konkret, këtu raportoi Zoti Dvorani në emër të Këshillit të Emërimeve në Drejtësi, por duhet kujtoj që Kuvendi i Shqipërisë e ka përmbushur detyrën e tij lidhur me marrjen e propozimeve apo të aplikimeve që në 15 shtator të vitit kaluar. Sot jemi në qershor një vit më pas. Dhe çdo lloj vonese padyshim bie shumë dakord me ato që tha Zoti Dvorani, pandemia apo problematika tjera që lidhen me proces verifikimi të kandidaturës, kemi humbur kohë për të përmbushur një prej atyre që janë prioritet kryesore. Por duke përfituar nga rasti që jam folsi fundit, dua që ju falenderoj gjithëve, falenderoj gjithë pjesëmarrësit, ambasadorët e vendeve anëtare të Bashkimit Evropian që u bashkangjitën në këtë mbledhje që është një ndër mbledhjet më gjithëpërfshirëse të realizuar në historinë e Këshillit Kombëtar të Integrimit. Unë kam pasur rastin të jem bashkëkryetari këtij këshilli që në ditën e themelimit, duke qenë dhe bashkëmbështetës i ligjit për rolin e Kuvendit të Shqipërisë në rrugën e integrimit evropian të vendit ton, dua të them që samiti i Zagrebit i zhvilluar në 6 maj dëshmoi rëndësinë që ka Ballkani Perëndimor për Bashkimin Evropian dhe po ashtu gjej rastin të shpreh edhe një herë mirënjohjen e thellë të gjithë deputetëve të Kuvendit të Shqipërisë, të paktën të shumicës parlamentare që kam dhënë përfaqësoj për atë solidaritet edhe për mobilizimin e një pakete financiare për më shumë se 3.3 miliard eurosh, por dhe angazhimin për një mëkëmbje në afatgjatë Ballkanit Perëndimor, duke rikonfirmuar se faktin se Shqipëria, bashkë me 5 vendet e tjera të Ballkanit Perëndimor, e kanë të ardhmen e tyre pjesë të familjes së madhe europiane. Së fundmi, unë mbetem besim plot se nëse angazhimi do të vazhdojë ky, që ishte sot, nga të gjitha institucionet, Shqipëria do të përparoj në hapjen e mëtejshme të kapitujve, rikujtoj se Shqipëria nuk ka ngritur tashmë një strukturë negociuese, ku, si që edhe u përmëntu, javën parë, Kryeministri bëri publik emrin e kryenegociatorit, në cilin kemi pasur gjithë rastin të punojmë me të, dhe Zoti Mazi gëzon gjithë mbështetjen, besoj të gjithë palëve të përfaqësuar në këshillë, dhe t'ju urojmë punë të mbarë